να έχει νημού σούμ. Δεν να έχει να έχει νημού. Στρέσεν τον θα, να περμιατίος. Ή που είναι μύρ. Τας να νικερκές σι μομτιέτ να γέμε σε δότιενι να παρλαμέν. Προσέσινε τίντερ νόμβε σι αν τε 44 σι την τέλη με γέμα σι φατ μυρσίς διόν κέν απραβού παρλαμέν δε φατ και σίς νουκ καν μόρ ασικής σι τε δβίτετ e kalume që ishte në pushtet Partia Demokratike, si këta 8 vite që janë pushtet të asë janë sot, pa nuk janë fut në arshen që me lisë janë apravu që janë të dhe. Natyra jemë është mësë me premtu shumë, pa me ba punë shumë. Edhe unë jam mati me nëmit. Premtime se nuk rrugon me shkapa që ja, punë. Absolutisht. Pa punë dhe me njëkë. Me thoni te, dhe me njëkë. Na jena... Unë e që deri pikën e fundit për një njëri që duhet ose për një komunitet ose për një shoqat ose për një kudiun, për një investim eci shumë deri në momentin që ta prezon me rezu. Po na ne për të bëjmë këtë, do bëjmë këtë, do bëjmë këtë, do bëjmë këtë. Ja, unë mbledh pika pak që nushme aty ku duhet që kur të vë dorë shifet edhe në komunitet, nihet edhe preket. Jemi vetëmi në listat kryesuese në tanë këto parti që jetë në Shkodër, por në Shkodër zhvillimet e mija, biznesit e mija bënë Shkodër. S'kena asë një që përpajtësëm direkt që jetë në Shkodër edhe punën. Por e mija si unë, ato është me kënë tanë kandidatë, do këshin bëhë gjonë ma shumë, do këshin kënë në gledhëm, se kur shkojmë atë jemë, unë kam eksperiencës në dy mandate, shumë e fështirë mu bë bashkë, a shumë e fështirë, me orë të i hen 2 muaj, hen 3 muaj, a shumë e fështirë me marë halat e popullit. Me gjithë atë, ishala vjen 25 prilë vjen nëshe, që të nëshojmë këtë sistem se është bë shumë shumë i vështirë në pivi gjakun i sesin kote e dikurshme në lodhi në la shtëpit në la bash. Është nder dhe vlerësim për ne që jeni këtu pranë jush dhe do të thoja vetëm një fjalë të vetme. Zoti i gjykoft të gjithë ato që ju morën rinin. Sepse ju keni kaluar jashtëzakonisht shumë në periudhën e diktaturës, por edhe gjatë këtyre viteve jeni lënë në harrez dhe pasdore. Shpresojmë që mas datës 25 prill, gjithë bashkut bëjmë ndryshimin e madh. Është nder me kënë këto, por vime dhe pak krye ullët, sepse si politikan është dosh me ba ma tepër për ju si kategori. Ndoshta dëm shpërblimet janë marë për i brezave të partë, të atyre që kanë kënë vetë, të përsekutum apo të përndjekun, edhe sot i vujnë pasojat edhe ato që ndoshta janë, kanë kënë të vigjil në atë kohë kur prind ju përsekutunen.